Punimet vazhdojnë, s'ka kurgjë. S'ka. Sa kohë e ka hangër bukën e LDK-s, tash pe shkel. Kër, e, ki, ka me orbita dhe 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 se s'ka me shkel. Po ça me po me po me ardhë, se s'po m'lini as me udhëheq, burrë, se di çka u bo puna ju. Me po me ardhë puna me pi kofe, Albini edhe Hashimi, kush, kush ta merr menja që i pagun? Ja pagujmë në aty. Valla, e. Kërë, ej, Hashimi, Hashimi valla i pesë e burro. Po, ata lëmë po. Albini nuk besoj, Kush? kon fesatxhi. Pasha Zotin që ma ka falë shpirtin, Hashimi jo me thonë diçka, po s'don me po me sy, pse. Ma, Ja, para, ja. para ka që me po Vučićin. Ja, valla, Hashimi u burro. Pasha Zotin Kush që i ma ka pagun falë kohët? Kush shpirtin. ta merr apo, menja? I bindun jam të Kush ta merr Zotit. menja që i pagun? Ha? Kush ta merr menja? Albini pagun. Po, a? Pasha Zotin, po se ma i drejtu ky. Po se ai s'ka pare, ky tash i ka vjedh shumë. Jo, ai ka ai ka Pare ai ka pare bë, po ai Po. nuk i harxhit. Jo, ka si harxhit i pare. E, e, cila, cila qeveri çka e merr menja, veç me fol me rënë, se s'po le, s'po, që ta, ta ngujnë këto spori, lije ti fund në të fol. Cila qeveri ta merr menja që ka bo ma shumë për pleq? Për pleq? Po. Po si po Albini po kush o vëlla? Se si për fëmijë, si për pleq, si për për po. këtë kombin shqiptar, çka jem, Albini gjithçka ka Ja, bërë. ja, Edhe është, edhe E është. pak para vota, Unë më një me sipër. Me telefon pare, por shteti, ka 100 euro studentëve. Pensionerëve 50 euro, 30 euro rritë. Qa ka- Pleqve qashtu. Pak para vota. Ky A me para kohë që votave? 5 vjetë i ka rritë. Pasha Se Zoti ka ka hapë mi një mojt. shkollë në Petrovë, që 2 vjetë veç e ka ka mit borën, i ka priqket, para shkollorët. A sa qerdhët janë të parealizume. Valloj. Veç me kaci, me atë ministrën tjetër, me kaci të qitë Valloj, po të garantoj me jetë. A sen s'ka Kjo realizu. Pos, pos që muhet vua pejtuni ka të jep shkon, se s'ka këtu absolutikisht, sen për mi tokë s'ka lidhje me atë punë. Albini ja. Ja, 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 ja. Albini nuk, nuk, Albini nuk i dhëna kërkon. Albini nuk është hajn. Albini punon për, për, për atë dhe, punon për popull, për Për popull kur s'u shqiptar kon marrë. orët i aron jam. Ha? Një një s'u kon kurrë. Baba i ti punojke në UNMIK. Une me Albinin e djemtë e mi e do që na ka bo budall xhipat e UNMIK-it i rrotullojshëm. E më thot dikush, baba i ti po jo, për i men në UNMIK kish punu baba. A na rrotullojshëm xhipat e UNMIK-it. Po shyqyr që si din do sene. Kush? Si që, ka me ardh dita si LDK-në, qysh e ke shkel, ki me shkel edhe këta, jo me shkel, po ki mu tërhjek pi këti. Po ka me ardh dita veç, në ardh dita, merrja numin këtë e, ki mu më thirë. Ki mu më thirë me thonë ha dorën ma liq. Vallo. Moje me vallahi se une, une me ortin në tem, 3000 libra i kam. 3000 kasetat, video, fetare historike kam. Krejt. Edhe merre në herë, hajde këqyre. Po. Ka me ardh dita që ku ki mu pendu, ku, ku për mu, që ishëm konë LDK, hajtë VDD. Tash ki mu pendu, që ishëm bona me VDD. E, a u ma fetor, Se a mu u vjen ma keq. fetor, a u ma fetor Albin Kurti Hashim Thaçi, cila u ma fetor? Valloj, al, valloj, valloj, Po na e kem një men, Albi- unë e du Albini. këta dhe fund. Po. Albini pash, pasha Zoti po. Me Ja, tona, ja. me ka të silsh. Po, a? Pasha Zotin po. Edhe Jo, në dok, Zoti i ka folë si Vjosën, si Albinit. Pse? Vallahi, as me ndërkombëtar Valloj, që ka veç hije. Zoti ati ku Nuk ja ka fikor që i hije. ka qua këtu se lumt na po tash i kemi. Zoti i ka folë. Ej, po ta vis, ta Pasha vis. Zoti E pa po. plak. Edhe jo që me to po, t'ja pjeshe, t'ja pjeshe Shqipënisë. A pse se është të bëhet di Roma? A pje di, a pje çka është të bëhet Çka Roma? të bo? Roma është me me çetnik kështu që. Ja, ja, ja. Pasha Rizen e Ja, Zotit vërtet. sikur me kont një nonit një E babe. tash, e tash shkel Roma populli si Albinit e E, ka pra. ai ka punë, Votat e. Albini fitoi edhe Roma i fitoi, dy të njëjtë e kam. E ai ka punë Jo, të jo, mirë. jo, Ja, jo. për jo. letë, Jo, po, po qini mos Ali Berisha, Ja, mos ja. unë Pa merr. qa me dhe? Ai ka punë të mirë me Amerikë, Albini, se po thënë që i ka keq. Pasha Zoti kur ma mirë, kur ma të fortë se na kon. Pse? Mos e mos e ndërprej, veç Kur ma lutem. të fortë se na kon. Pse? Pse? Ha? Pse? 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 Ku- Po, ku nuk.